Pasojat e tmerrshme të tërmeteve që goditën në rajonin qendror të Italisë janë të dukshme në shumë banesa të shembura. Mediat italiane raportojnë se rreth 6000 persona kanë mbetur të pastre pas mbi 250 lëkundjeve që janë regjistruar në rajonin qendror të vendit. Për këtë problem, qeveria italiane ka gjetur një zgjidhje. Qytetarët, shtëpitë të cilëve janë të pabanueshme, do të strehohen në hotele të ndryshme dhe jo në tenda. Si që veprua me të pastrehet e tërmetit vdekjeprurës që goditi të njëjtin rajon në gusht të këtij viti. Ndërkohë, për shkak të dëmëve të pësuara nga lëkundjet sismike, shumë shkolla në rajonin e prekur do të qëndrojnë të mbyllura deri në një njoftim të dytë. Gjithashtu mësohet se autoritetet italiane kanë ndërprerë faturimin për gazin dhe energjinë elektrike në zonat e shkatëruara. Për t'u ardhur në ndihmë qytetarëve të prekur dhe për të filluar me rikonstruksionin e zonës së shkatëruar nga tërmeti, qeveria italiane ka lëvruar 40 milion euro, ndërsa gjendja e emergjencës në rajonin qendror të Italisë është zgjatur për shkak të lëkundjeve sismike të reja. Mbrëmjen e së mërkurës, dy lëkundje të forta goditën Italinë qendrore. Më e forta, me magnitud 5.9 të shkallës së Richter, u regjistrua rreth orës 21 dhe tjetra me magnitud 5.4 dy orë përpara. Gjithashtu një tërmet me magnitud 4.4 i shkallës së Richter u regjistrua të njëjtën rreth orës 10 të paradites. Fatmirësisht, nga këto lëkundje nuk pati viktima, por vetëm dhjetra të lënduar. Shumica e banorëve të zonave të prekura nga tërmeti nuk gjendeshin në shtëpi, pasi ishte orari xhirove të mbrëmjes. Kryeministri italian Matteo Renzi vizitoi paraditën e së njëjtës zonat e goditura nga tërmeti në Camerino e Viso. Ai theksoi se qeveria italiane do të qëndrojë pranë qytetarëve të prekur nga tërmeti, ndërsa ministri i brendshëm Angelino Alfano e quajti një mrekulli që nuk pati viktima. Ndërkaq, sismologët thonë se lëkundjet më të fundit që vijuan edhe gjatë ditës së njëjtë janë pjesë e të njëjtës val lëvizjesh sismike që në gusht i morën jetën 300 personave dhe që e kishin epiqendrën në të njëjtën zonë.